Pasi avancoi marrëveshjen me Iranin për ndërprerje të konfliktit, presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump çoi një mesazh të rëndësishëm për krizën me çmimin e naftës në botë. Anijet e botës ndizni motorët, le të rrjedhë nafta. Pas këtij shkrimi, vërtet çmimi i naftës në bursën botërore mori trajektore tjetër duke filluar të zbresë gradualisht. Por me këtë ritëm nuk po ndryshon çmimi i naftës edhe në Kosovë, gjë që sipas një profesori të ekonomisë ka disa arsye. E kemi një tendencë të kompanive që shpejt i rrisin çmimet, por shumë ngadalë e bëjnë zbritjen e çmimeve tyre duke pretenduar që të marrin një fitim më të lartë. Edhe më pak shpresë ka që të ulen çmimet e produkteve dhe shërbimeve tjera që ishin rritur bashkë me naftën. Bazë të përvojave të hidhura, unë mund të konkludoj dhe të deklaroj shumë publikisht se unë nuk besoj se çmimet tjera do të kthehen aty ku kanë qenë, edhe për arsye se partitë politike dhe politikanët kanë interese të biznesit. Transporti ka pas një përqindje më të lartë të rritjes së çmimeve, kemi një rritje të kostës së prodhimit dhe shpërndarjes së mallrave. Sipas Agjencisë së Statistikave, nafta ka ndikuar më së shumti në shërbimin e transportit. Në prillin e vitit 2026 krahasuar me atë të vitit 2025, çmimet e transportit u rritën për 14.1%.